eksperjenca ime. Dhe deri tani kam qenë duke punuar, kam qenë në organizatat të ndryshme, kam qenë në trajnime të ndryshme, kam përfaqësuar Shqipërinë, kam përfaqësuar institucionin politik ku kam qenë, kam përfaqësuar institucionin mediatik ku kam qenë. Se njeriu i hedh disa shashka për të parë reagime dhe për të parë çfarë reaksioni krijon. Rozana, në dhëmë të dëshirave. Unë njoh vetë, ke shumë e drejtë që thua dëgjoj, se vjen një moment që nëse ti e përdor ka shumë këtë gjë, stopit, tregoje veten. Kjo është shumë e drejtë. Zemra, e di ku e ke vetëm hapi syt. Shembullin më të mirë di ku e ke? Te Egli. Vesh shiko reagimin e Eglit që u dha mundësia dytë, çfarë reagimi po bën. E shikoj më në njëta gjë është për ty. Ore, unë i shikoj e njëta gjë është për ty, po jenë limit. Ore, nuk, dëgjoj, ka dhe diçka, lëre sepse është ndryshe, unë nuk kam nevojë të dal jashtë, të shikoj se çfarë ndodh jashtë dhe si perceptohet jashtë, sepse unë jam duke jetuar, unë nuk jam të fjetë, unë e di se ku jam, e di se çfarë po gatuhet lart e poshtë. Unë nuk kam nevojë të dal jashtë, më nxjerr vllai i madh 2 ditë jashtë dhe të shikoj unë se sa më shajnë mua, se si e shikojnë situatën time me të Laertit, se si reagon Laerti, se si reagon. Unë e kam shumë qartë. Por nëse unë do gjykohem për faktin që unë kam ndjenja pastërtie ndaj këtij njeriu dhe ky njeriu arrin mi bëj të gjitha këto gjëra mua, është ai i cili i ka mbi supe këto gjëra. Po, edhe të pyes diçka drejtë. Dhe si ja bëj? Ishen pyetje pra atë dhunën që ushtroi ai? Ku ishte pyetje? E bënë ti mbrojtje? Nuk shfaqet ti asilloj. Dëgjoj, unë e bëra reagimin tim të dhoma rrëfimit dhe thash absolutisht nuk u ndjeva mirë në momentin që ai donte me tentu më mpudhuse se thash i stopit, jo, nuk dua. Nuk dua për shumë arsye. Një, për pse reagoj pikërisht në atë moment, dhe dy është ai që thotë që unë këtë vajzën nuk dua ta prek, sepse respektoj 1, 2, 3, 4, 5, 6 gjëra, kupton? Që një ndërto është familja, një ndërto po e peqa dhunë më shpirt. është gjëja, një ndërto. Por që zona Laertit totalisht Pasha shpirtin e nënës po. Pse? Rozonën e ki të Laerti të ti ton kuhen, Rozona në shifte të une, për shambull, edhe të Egli. Gjithë që shtu qenë treshe, gjithë të ki. Dashi do t'aluj kesh, dashi jo kime pa në fund, nëse s'del që shtu, unë e të betula. Po, sa vot ka përqenë, o shpirë. Sa ta dy jën bashkë, edhe ku i kom provoku, i dhe nuk e ki. Edhe i kom gjithë dela. O dela. zemra jeme, ti je edhe 2 ditë s'ka dove ike. Moja e men. Nuk, kanë që du, kanë që të folë, nuk. Bashkë për kosh, s'kanë vlerë më. Direkt, më tani, direkt, më tani. Direkt, mos të falë sekundin, moj. mos haro se... Ore, mbështetin më të fort e ke, që ku e ke, për qatë dush, për thamë. Se, mos haro dhe diçka tjetër. Ku, kes? A i që vjen e thotë që nuk është ma do të mirë, është lojtar. Për këtë zotë. Pse mos ta mendojmë që do të shkatroj mua dhe Laertit. Hajde të zemra jote. Që të krijoj krisje ndaj meje dhe Laertit. Zemërzi është zemërzi, a lojtar i liga është lojtar pa karakter, pa asgjë. Këtu e kemi drejtë se janë fjalë që po t'i them unë. Tash nëse s'ke sa mendoj unë që i ke dhe të njëjtat gjëra edhe ti që do më aty po, në rregull. Aty t'jap drejt, mendoj këtë gjë, mendoj mirë me veten. Këtu t'jap drejt. Mendoj herë, pyet veten pak si ma ka jozi. Edhe nëse nuk arrin me mbesu mu, me kuptu që këto fjalë janë prej shpirtit, ta marr me